E pastaj shtruhet pyetja se ose neve na intereson pak ha çfarë vlere paska kaç para se me hit ashti në ato obligimet që namaz, forzat e namazit, ato forzat e abdesit, sunetet e abdesit, sa ne para se me hit ashtu, haj ta shohim këtu se çfarë vlere paska abdesti. Po i bi disa argumente. E para për tyne është se abdesti është që është pastërti fillimisht, është gjysmë, hin pastërti dhe është gjysma e imanit. Si pastërti, llogaritet gjysma e imanit, sikur që argument për këto hadithe që vjen prej Ebi Musa ose Ebi Malik el-Eshari, thëtë se ka thonë pejgamberi, at-tuhuru shatrul iman, pastërtia është gjysma e imanit dhe hadithi kë në gjindë në sahin e muslimit dhe në vendet të tjera. E para, pra, vlerë qëfar paska? Gjysma e imanit.